Lot. Dy mesazhe nga Myslim Shyri. Ça bone, mirë? Jo po rruga Bardhyl, jo po kështu, jo po ashtu. Jo po komuna Paris. I një vromti apo jo? Dhe pa i thonë kujt. Po, për zotin. Ta bëjmë vetë. Pa i thonë fare. Ta bëjmë vetë. Po se është, është dëshira jashtë që e bën këtë pjesën, e kupton? Se kush ishte e imponume? Se tash e gjë pak Gretën. Këto që thonë, këto grupi Shurufe, që thonë, është një burrë, pra ti me femrën nga mbrapa, ai ça është? Se dhe ai femrën nga mbrapa. Unë jam burrë grash, pra. Dakord, po i... Po, po, Ky qa ça është? shkojnë? Po ku dëgjon? Se në qoftë se Se po ke... e, e rri dhe këta, e rri dhe me këta burrat ai. Këta burrat e fortë. Edhe unë kam burra tjerë që janë këtu në këtë shtëpi. Jo, po, Angelo dhe Kristi nuk quhen. Se kështu thonë Por kam dhe Florin, kam dhe Tanin. E kupton ti që Flori ka ikë nga ata, vëlla. Nga sistemi i tyre, jo nga ata apo nga unë. Nga sistemi i tyre, Me thënë drejtën, ë, jam surprizuar nga nga qëndrimi dhe Florit dhe të Erikut, sepse prisja atë që bëri Flori, po prisja të bënte Eriku me pozicionin që Erik. e, ma, ha. Ndërkohë që Flori erdhi si çun nga not. Për si fap, shkthy në djalë me Po i fola unë aty të, kur ishte te burgu. Se do të me dalë, me ikë. Ë, po. E po ka njerëz mirënjohës, ka dhe njerëz. Ha, bravo. Por donte me ikë për arsye familjare. Pa, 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 E folëm. mora vesh. po. E mora vesh se edhe unë i thash këtë konferencë ku po merrni valixhe, nuk bëhet kështu i thash se do më bote. E, Greta, Çfarë po bën moj? I kërkoj falje njerëzve që dëgjojnë këto gjëra të pista. Jo, për nuk Këtë që se.